رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، nga lënda fikhu i zakatit është ora e tretë që po e fillojmë inshallahu taala gjatë këtij kursi. Katërjavor që shpresojmë të marrim diçka nga ky kapitull. Jashtëzakonisht i gjan, jashtëzakonisht edhe i rëndësishëm në jetën e muslimanit. Ne falem për rëndësinë e zekatit, falem për ndikimin e zekatit në individ dhe në shoqëri në dy orët e kaluame. Dhe pam se zekati në orën e parë, faktikisht muim kështu me deshifru, pam se zekatin pavarësisht a i bojmë pun dikuj, a nuk i bojmë, ne duhet me dhanë. A i del mjaft për ushqim një fukaras, apo nuk i del mjaft atë që ti ki me dhanë, ne duhet me dhanë. Më thonë, zekatin shikim parë, pavarësisht se a do të regullojmë shumë problem, a nuk do të regullojmë, ne duhet me dhanë, dhe thamë se muslimani e kupton se në mallin e ti ka një përqindje, madje bukur simbolike është ajo, që është pjesëmarrës i varfër në mënyrë të drejtë për drejtë, pa pas nevoj që të ndërhyj dikush, pa pas nevoj për një forcë të jashtme, për me e bind atë njeri se këti duhet t'ja jep shkaq apo aq. Ligjëratën e dytë e pam se ne kur e japim zekatin, pa marë parasysh, shumë asanat a kanë me dhonë, nëse bohëm zbashku si musliman dhe gjithë jenë të ndërgjeshëm në kryrën e këti obligimi. E thamë, nëse funksionon shteti i cili zekatin e ka në agendën e vetë të punës, në këtë rast e pamë se zekati po ashtu është një institucion i veçantë që nuk i përket, as nuk i përngjason as një ligji tjetër e as një besimi tjetër, atëherë mund themi pra, shteti islam nuk e lën krejt edhe ndërgjegjen e vetë muslimanit, nëse ajo në i mërmendja se humbë. Mirë po do të ketë ekspert që shteti i angazhon dhe ata e bojnë logaritjen e mallit të atyre personave që do të obligohen me dhonë zekatin. Me fjalë tjera, nëse zekati në një formë apo tjetër, pra edhe kur nuk funksionon shteti islam, e që funksionon besimi i muslimanit, pra ndërgjegja, nëse që gjithë e japim zekatin, pam pasyrat ndryshme se varfnia për një periudhë shumë shkurt, mërënda asaj që është një ajo që e quim varfni, kur është fjalët e ushqimi dhe elementet ose artikujt e listës parë të nevojave përditshme të jetës një njeriu, do të shohim se varfnia në këtë kuptim do të zhduket. Edhe prum faktikisht shembuj praktik në këtë. Për mos me humb kohë, tani nga fikhu i zekatit do të përmendim disa rregulla se kujt i obligohet zekati. Po përsërisim edhe një herë, zekati është një ibadet që lidhet ngushtë
me dhanjen e një piese nga pasuria, ose një nxjerrjen e një piese nga pasuria dhe dedikimin e saj shtresave të nevojshme. Është një ibadet. Është një ibadet. Dhe në këtë rast, me këtë definicion, qartësohet gjithçka. Është ibadet, pra nuk është vetëm një aspekt solidar, një aspekt i ndihmes, ose që sheshujmë një ndihmë sociale, por është një ibadet në radhë të parë, që nën kupton ky ibadet nuk është me abstenu prej ushqimit dhe pijeve gjatë ditës, nuk është me i kry kaq rekate namaz gjatë ditës, nuk është me vizitu filan vendin, filan kohën, për ju të saktume, por ky ibadet paska të bëjmë me pasunin drejt për drejt. Atëherë, zakonisht, kur paraqesim një kondit, një obligim fetar islam, me do mos, ne i përmendum se mbi kë është obligim këtë detyrë. Pra, kur thuhet, kush e ka obligim namazin, paguje që përrin? Muslimane dhe i menqen. Veqa. Edhe moshritur. Moshritur i tre dulnet. Jetër? Do të jetë pra personin, do të jetë musliman, ai që duhet mu falë, duhet mu konë musliman, duhet i shëndosh psikikisht, mosha madhore, tjetra ka? Të gratë, tash të zekati, edhe të haqi, e njejta, po? Vetëm janë edhe kushtet shtesë, pra duhet ketë pasuni që i mjafton për me kushte ekonomike. Tjetër, duhet ketë siguri, në rrug, po, tjetër, të femra, duhet kjetë mahrem me veti. Zekati, a mundet më tëndi kush i ka obligim? Ne do të shpjegojmë për këta jemi arë, po, me gjithat, para prakesh dikush. A shkojmë zingjir, për këllimit? Muslimani, tjetër? Mosha? Pse? Nëse ka pasuria dhe i vogël jetimi, do të më nxjerrë të shohë pasurinë tim. Sigurisht. Kujdestari ti. Agjerimin, krejta që ato kushte kanë, namazin krejta që ato, haxhin që ato plus diçka. Zekatit për dënim ja hikë pak do? Më thonë, obligim me dhënë zekatin i ka muslimani, po thoni, vetëm ky kusht është? Muslimani, pasuria të cilët ka arrit në sobë. Në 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 sobë. Edhe në sobë të në në. Do më prej kushteve tjera, tash pasunia do të alom, pasunia i ka nën kushtet e veta. Prej kushteve, po thoni, vetëm me qenë muslimana. Nuk ka kusht tjetër. Mosha arritun, aspeti psikik, shëndeti psikik. Do më thonë, edhe i qmendu një ka obligim me dhënë zekat? A ka dikush mendim kundër? Prej çdo obligimi fetar. Prej zekatit? Edhe prej zekatit nuk kupton. Tjetër? Mirë, a obligohet kujdestari me agjeru për fëmijën? Jo. Jo, e se sotin obligohet. Ka dalim. Pse? Ku është dalimi? Dalimi është dalim se zëshatja, që e këna thonë, nuk është pasërni që te e pasë dëmë, është pasërni që dikush të ta ka dhonë, edhe në qatë pasërni të kjo obligohet. Kjo është, nuk lidhet me njëri. Kjo lidhet dhe më thonë me posedimin e pasurisë. Natyrisht që lidhet edhe me posedusin e pasurisë. Thonë, si pas kësaj, do të adet pak kontradiktore që i kënë parë, pse mu kërku me qenë musliman, e mus mu kërku me qenë moshritun, apo i shëndetshëm psikikisht. Apo? A duket kontradiktore kjo? Ka vend, pse jo?
personin tjetër, sikur këti që i mungon menaxhimi, pra i mungon mend, i mungon mosha, këti tjetër i mungon imani. Pse mbi këtë, për shembull, i çmenduni dhe fëmia paska obligim me dhon zekatin, ndërsa ky tjetri se thandon se pasoni don nuk e merr don fëmia, për shembull se jetimin nuk i jep atë pasoni, don Allah ka thënë kur të vlerësohet ai don. Atëherë më jep pasoni. Atë sa është ai vogël don që ka mundësi me kësh përdor ose me shpërdorur pasonin dhe nuk ka ditë vlerën, atij nuk i jep më asnjë pasoni, edhe pse është e tij. Atij të tërkush është kjo sot pasoni. Po vetë Allah u thot mjaroj pasurinë. Po çoftë jeni ju të varfër atëra përzinë pasurinë me to dhe hani për pasurinë tyne. Po është halal, është e lejuar. Po ma ideja bashkëshortit e rujtja pasurisë është ku të jepse çoti, sepse ata thoshin nëse nuk jepet se çoti, shfarosë pasurinë, humbet pasurinë. Mirë. Do të dakordojmë se kusht për me dhënë zekatin obligim do ta ketë personi që është musliman. Sipas mendimit të shumicës së dietarëve që dikush deri në konsenzus e konsideron këtë punë deri në ixhma, pra nuk obligohet njeriu për me u bë obligim zekat me qenë i shëndetshëm psikikisht dhe me qenë i moshës rritur. Pra, edhe mbi mexhnunin çmendunin, edhe mbi atë që është i vogël, që nuk është në moshë madhore, obligohet të jepet zekati. Këtu është një urtësi jashtëzakonisht e madhe e islamit, e shëriatit. A jam mërë mendja juve që sa musliman këshin pas mundësi me shku të mjeku me marrë ka një vërtetim me thonë që të më pak në sposoban edhe mu liru prej zekatit. Ne do të lidhemi drejt për drejt me pasunin e ti. Nëse ki pasunin e nuk e ki shëndetin, pësi qik fukaraja, a jam mërmendja juve, sikur në këtë sistemin të ashtu po jetojmë, kemi përmend pak ndoket, i kumë përmend në ligjeratat e kalume, sistemi kapitalist që nderi të mbyllja pasunis të disa persona, mos më thonë të një person. Shka të mërmendja nëse bosat e mlajt botës, po mereti me një vend, me një lokalitet, me një shtetë, nëse pasunik të matë mlajt, e ata kanë shumë pasuni, që pa hiri që mendën, shka pohët me fukarat. Në më ata, me një aspekt e kanë bloku pasuni, zekatin s'po obligoj kanë me dhonë për shka kësi e në smu psikikisht, atëherë, Allahu Gjellë Gjellaruhu e ka lidhë, dhanjën e zekatit e ka lidhë me pasunin, e ka lidhë me pasunin, edhe ka lidhë me diçka tjetër, por e ka lidhë me pasunin ku ajo ekziston, atëherë duhet të nxjerrë zekati. Pra, nëse është fëmijë, i ka vdekë baba, i ka lënë shumë pasuni, është jetim, është 12-13 vjet, është 10 vjet, e kështu me radhë, mirë po, për atë arsye, domethënë rujtja e mallit jetimit është prej obligimeve që kanë muslimanët, të njëjtën kohë, është prej shpërblimeve vëllai që i ka muslimani që e ruan mallin e pasunisë, edhe të njëjtën kohë në kuadër të saj gjunahet e mëdha që është prej gjunaheve të mëdha, domthonjë që përmendet në Kur'an edhe përmendet edhe në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai që e han padrejtisht domthonjë pasunin e jetimit. Në kuadër të kësaj, ai që kujdeset për jetimin dhe përderisa jetimi ka pasuni të vetën, ai është e lejuar që jetimin me ushqy prej pasunisë tij me asë sa ka ai nevojë. Dhe të njëjtën kohë shpenzimet tjera që lidhen direkt me ta, me atë jetim, këtë do t'i pagun, në rastin konkret është edhe pjesa zekatit, që unë s'po kam qef asniherë me marrë si shembull, po për me afru të bindja, pra nëse një biznesmen ka vdekë dhe ka mbetë trashëgimi, biznesi i ti ka mbetë të fëmija din sa ka përqindje të tatimeve ndaj shtetit, ose qirave, ose trujmes, jo. Kjo tjetëri ja pagun, do më thonë në tjetën kohë, kjo që është kujdestar, do të kujdeset edhe për aspektin e zekatit. Pra nuk kërkohet në këtë ras, për dalim prej obligimeve tjera të shëriatit, në zekat nuk kërkohet me qenë mosha, do më thonë madhore, edhe nuk kërkohet me qenë psikikisht i shëndosh. Në anën tjetër, thamë edhe një herë. Pra, a muin që ta pasunik mu konë
jo musliman, edhe kjo është e mundshme. Thash, në shikim të parë, kjo duket kontradiktore. Mirë po, une për atë arsye përsërita definicionin e zekatit. Që është thamë? Që është? Zekati është një ibadet. Po, që thumë, s'pona vimë ma dhe. A ka mundësi me u boj ibadet pa iman? Ja. Dhe më thonë, shikim të parë në duket kontradiktore. Pra, pasunia e tjerëve ndoshta mund tjetë me miljarda e miljarda, ajo nuk do të na vijë neve me i përmirësu gjendjen tonë të mrendshme, musliman do më thonë, gjendjen tonë ekonomike. Pasunia atjerve sa do me qenë e madhe, nëse nuk e kanë besimin, nuk obligohen me dhonë zekat. Djetartë kanë bo fjalë a thu vadë nëse ata janë në kuadrë të shtetë islam, a mund t'ju merët sikur tatimet që i kemë në asët, pra në fond tatimit, diçka e ngjashme me zekatin, domthonë përveç gjizjes, gjizje dihet që e paguën një kategori e caktuar e kujt e ehli kitabit, domthonë që janë të strehuar në shtetin islam, nuk e paguën pleshtet e tyre, nuk e paguën gratë e tyre, nuk e paguën fëmijët e tyre. Ajo është një diçka krejt me thonë edhe ato simbolike, po a mundet të merret zekatin në një formë apo tjetër? Sikur zekatin e sasit të ngjashme, jo nuk obligohemi që prej ty ne ta marrim zekatin për shkak se kanë këtë privilegj, këtë fjali këtë duhet. Nuk e kanë këtë privilegj, mos e harani, me dhënë zekatin është privilegj. Nuk është veç obligim. Nuk e kanë këtë nafak që shtatë popullit. Kjo është punë e madhe shumë. Nështë ta pasunia ti është me miliona, edhe ti në shikim parë mund në thonë, po qysh bre hoqë, aj mos me dhonë zekatin, është në kuadrë shtetit islam, edhe kjo një farforme ekonomikisht, jo muslimani, po muj ka më konë maj fort në shtetin islam se muslimani, se aj një 2.5% nuk e paska shtesë, do më thonë, qysh e kanë muslimat, nuk e paska fare, do të themi se aj ndështat do të mburët, pse nuk ka me dhonë zekat. Po, ne do të krenomi pse kem me dhonë zekat. Dhe do tjetë privilegj shumë e madhe, aj që të ka dhonë ty pasunin. Dhe përmendëm faktikisht madhështin e Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe posedimi i pasunis realisht qysh është ndorën ton, është shumë krenari me thonë aj që ma ka dhonë, ma ka lyp një pjesë pasunis. Më dhonë është privilegj, dhonja zekatit është privilegj. Kushti parë ko ka me qenë musliman. Kushti tjetër që lidhe tash drejt për drejti me pasunin, është tash me qenë musliman, po të njëtën ku me qenë i pasun, apo me qenë i pasun. E tash zekati pra ko ka në këtë rast si shtyrë e islamit, po i përngjaj ka pak kujtë Haxhit, po i pëndraj ka haxhit, pse është një obligim që lidhët në gusht me pasuni, dhe më thonë, a ke, a nuk ke. Në rastin konkret, për deri sa zekati, pas ka të bëjmë me pasunin, atëherë duhet të shikojmë të pasunia, tash këtu janë disa kushte, radhazit të cila pasuni obligohet dhënja e zekatit. Kushtin e parë do të këshim përmend si shumë të rëndësishëm që atë pasuni që e ka muslimani me qenë posedim të plot të asaj pasuni. Me qenë posedim i plot ajo pasuni në dorën e ati muslimani. Nuk është fjala një pasuni që njërë tërthërt mund të konsiderohet si e ti, nuk është fjala për këtë pasuni që duhet me dhonë zekat. Është fjala për një pasuni që me emën e mbi emën kjo e posedon, nuk po du me zyrtarizunat kuptimin me pas letrat posedu se kështu me radhë, po du të thëmë që vërtet kjo i del zët asaj pasuni dhe kjo menajan, që nën kuptan, ka drejt me shit, ka drejt me dhonë, ka drejt me përdor atë pasuni, faktikisht nuk i përzihet kush, është pasuni e plot.
Në bas të kësaj, neve në dalin begi do lloje të pasunisë që mund konsiderohen, shikim parë se janë pasuni, e që nuk obligohemi me dhonë zekat me to. Do të lidhet ngushtë kjo me pastërtim, pra nuk është zekati, dhonja zekatit është thamë privilegj, apo. Një prej mallit që nuk është në posedim tonë dhe në tamon, është mi pasti Zotin Arujt. Një magasin të madhe me alkohol. A është pasuni, asë është pasuni? Po, a kinë posedim ti, po, këtë letër në posedimit i kiti, ti vetësh për ta, ti menagjan, ti e shetë kur dur. Islami nuk e konsideron atë prëndësi tëndën përshka këtë papastërtisë, pasurisë. Dhe malli i papastër, malli i papastër nuk i jepet zekat për te, rregull. Malli haram nuk i jepet zekat për te. Nëse dikuj i shkon mendja me thonë, hoq kom bo kaq fitim për Zotin Arujt, po thonë, po nështë ndodhin këto sene, për i drogës kësaj në këtë vit kom fitu kaq, a thu son bjen me dhonë zekatin, po, ndodhin kësa raste. Por dhe sa do më thonë, kemi në rrasë, kanë thirë hoqën, me në pajtu, thëtë se këm ka tratu, thëtë, na imi marve, shtëtë atë jenë filan vendin që kur eshtim drogën, musë me kalzu këtë trata, thëtë, kë i ka thy ligjit e fes, thot edhe ka kalzu shtetit që unë e këm pas drogë. Më thonë, me shku mi pajtu pëse kjo ka tratu, për trati. Mos posedimi i pasunis të njëtën kohë, në njërë të plotë, mali i konfiskum, pa drejtë. Nëse dikush ta ka marrë pa drejt, qatë malë, e ka vënë dorën e posedimit. Sikur që mund ndodhë, të më thonë sot, ndoshta dhe në vendin tonë për gjana tila, ajo është pasuni e jotja, po a mund me menagju ti me ta, a mundesh me shit, a mundesh, jo. Ka dikush që ja ka vënë dorën, ka njëherë për qëllimet mira, ka njëherë për qëllimet liga, për qëllimet mira po konsiderojmë, më thonë nëse shteti ndërhyn, thot filan vendi është në interes të popullit që të bëhat rrugë, na do ta kompenzojmë atë. Mirë, po ajo mund të ketë deri një 2-3 vjet, 3-4 vjet shkon derisa të kompenzohet. Faktikisht ai është malli joti, nuk është malli joti. Është malli joti se joti është. Fletën posedueset e tij. Mirë, po të njëjtën kohë nuk mundesh ti me menaxhu, nuk ki zekat me dhonë për atë mall. Tjetër, i ki një 20.000 euro në gjepë. Që livja ti ki ato? Kujna janë? E ku marë prej filanit bërsh për me bërë një biznis, po jesë sot për nesër, jesë një letër, jesë që su bo hala, kështu që i kam këto parët. Kujtë janë, a ke mujtë ti me ble me të shkatë dush? Ke mujtë ti me të me ble shkatë dush, se i ke marë bërsh për i dikujtë. Mirë pa, a janë posedim i plot i joti, nuk janë posedim i joti i plot, nuk ka obligim me dhonë zekat për këtë lloj pasunisë. Që në anën tjetër, do të flasëm do shta, nëse na bjen pak rendi, e kundër ta, ai personi që ti ka dhonë bërsh, nuk do më thonë që ai lirohet. Argumente për posedimin e pasunis i kemi vet ajetet e përgjithshme që i kemi përmend që flasin për zakatin, që njëtat ajetet në vlen faktikisht ofi e mualikum hakun ma'lum ose o ledhine fi e mualihim hakun ma'lum, ata të cilët në pasunin e tyne ka pjesë të dedikuar të caktuar, por ka lisa ili wal mahrum. Kush tjetër, nëse e lexojmë krejt mallat që do t'i shohim tash në orën tjetër, e pasunis që obligohemi me dhon zakat do të dahen në 5 kategori kryesore. Nëse e shohim të gjitha ato malla e kanë një të përbashkët se janë malla që rriten
janë malla që zhvillohen. Pra, mund të vim në përfundim se Islami po obligoj ka zekatin në atë pasuni që zhvillohet, jo në atë pasuni që mund të mbetet në numrim, e mos lasëm edhe në shpenzim. Për këtë arsye, nuk kemi obligim me dhënë zekat për orendit shtëpiake, nuk kemi obligim me dhënë zekat për veshmbathje, nuk kemi obligim me dhënë zekat për nevoja tjera tjetës, edhe pse ato janë pasunie jone që i posedojmë, mund ndodh dikush faktikisht me pas një telefon qaq shtrejt sa e mbrinat një sabin tash kur. Mirë po, edhe është i veti, edhe mundet me shit kur dënë, këta kushtet i plëcan, mirë po, a zhvillohet qaj, qaj telefon. Jo, a i vesh mundet me shku të i ravlera. Pra, mund të nxjerim këtë kusht se pasunia për cilën obligohemi të nxjerim zekatin, duhet jetë pasuni që rritet, që zhvillohet. Do të ilustrojmë me shembujt në edhe ma shumë këta në orën e arshme, në vazhdim të kësaj tjetës. Argument për këtë, kemi hadithin e pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam, i cili thot, lejse alel muslimi, fi ferësihi, wala abdihi sadaka. Muslimani nuk ka obligim të jep për kalin e ti, për këthene tash? Mjetin bas tjetër? Mos i hapni njerën kalit. A veç mjetë barsa? Ku bashka duhet si po përmendi? Bravo! Jo veç barës, po mjetë luftarak, faktikisht. Që është konë bile pasuni shumë e madhe. Arsenalin shtarak, faktikisht, nisu prej nevoja të përdiqëmëris, për bartje të malnave, për shëtitje, për luft e tjera tjera, do më thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kalin që u konë atë kohë, për këthe, po thonë, ti tash në gjuhën, të farte e përdorë, sikur ta kështë pas një kali, për shka kështë e përdorë, pejgamberi alaihi sallatu wasallam ka thonë, nuk ka obligim muslimani me dhonë, zekat për kalin e vetë që e ka. Të njëtën kohë edhe për robin që e ka. Nëse i ki një rob, dy rob, tre rob, faktikisht kur o konë robnia që elhamdullaj islami dhe më thonë ka dashë dhe i ka dhonë fund një kapitullit tilë që njeri u me qenë njeri i plot me drejtat e veta i, me posedu njerin. Me gjithatë nëse ekziston mundësia që ajtë ta ketë një rob apo ma tepër, nuk ka obligim për të me dhonë e zekat. Tjetër, prej kushteve në atë pasuni, është nisabi. Nisabi, realisht me thonë, kem pak të lashën për thimin e fjales nisab. Nuk i vjen bashku gjokë shtë të mërë shqip, andaj dhe të kërkoj për juve, për deri sa jeni me një emrus përbash, trektar musliman, po, shkru? Nuk shkru. Vetëm biznismen, trektar, po musliman, hajde peshtim në fjallorin që i keni ju 30.000 fjallë, 40.000 fjallë, edhe një për bojë zbojë shumë, fjallë në nisab manën menë qashtu. Edhe zekat se përkëthim, ka zum kuptime që fari ka, po e lam zekat, po? Me i thonë tatim, së është tatim, me i thonë vetëm i badet kështu, është një i badet, po i caktu me emën, kështu që zekati është zekat, nisabin po e lëmë, na i thëmë ka njëherë një kohët të caktu me pasunis që duhet të mrihet, nën të cilën nuk obligohemi të japim zekat, nën të cilën. Nëse ajo mrihet dhe mbi kalohet, atëherë obligohet njëri me zekat. Pse kështu? Pse o shëriat, pse o feje zotit? Caktimi Allah. Mirë po, zakonisht caktimit e Allahut, thamë edhe njëherë, na kur nuk muj me i marrë vesh i badetet tjera, namazin, nuk muj me marrë vesh pse i kemi dy sejtë një ruku, nuk muj me marrë vesh pse bojmë tavafin sjellëm, pse kënë i badet kështu i veçantë, e pse me shku në Arafat, e të në Arafat kur gjo mos me bo, dhe më thonë menajt, vesh menajt edhe haqë Arafat, dhe më thonë i kemi të mjegullu me këto, i lypmi shpesh her hoxha, dijet be urësia pse kështu, na kemi një përgjigje se një badete, do të merren që ashtu, kuptoj ti që ashtu drejt për drejt,
sepse janë të ukifije, i thëmë na. Dhe më thonë, me përkëthy bukfarisht, janë stëpume. Allahu, dhe më thonë, ingerencat për me i ditë këto, i dinë vetëm Allahu Gjellë Gjellalu i ka. Por, e jona është që të punoj me sloganin, qëfare, se mea na wa atana. Qyshe dëgjojmë qashtu, dhe të pasojmë. Duke qenë zekati poshtu si një shtylle islamit, ma dje shtylla e mesme, shtylla e tretë e islamit, thamë se zekati, interesant është, ato që s'muj me i kuptu, na tregon se është fjala për diçka praktike, nuk është fjala një ibadet në njërë dogmatike, me thonë, duhet mu falë, qështu shkon gjenet. Pse nëse dikujt i përshkruhet vërtet islami vetëm kështu, nëse falësh 5 hendite, me rabdes kështu, e kupton pak njërë dogmatike islamin dhe nuk i duket se ka, do më thonë, vitalitet jetësor një jetën e përdeshme. A nuk mundet me kuptu se namazja është ushqim shpirtënor të pastran 5 hendite që ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a këto nuk mundet me kuptu. Për shkrim, nuk i del se namazi ku me di shka ishë ndrën ati jetën prej matë keqës matë mirë. Zekati, drejt për drejt në thamë, e shohim se është shumë praktik. Pra, Allahu e ka caktu një sabin, po pse e ka caktu? A ka mujt melon pa një sab heq, a ka mujt melon një sabin matnartë se asë sa kalon? Këtu është një urtësi, jashtë zakonisht e madhe, nëse e lezojmë mirë një sabin, në krejta kulturat, në krejta llojet e pasunisë, 5 që do t'i përmendim. Dhe shumica prej tyne kanë nisab, do më thonë kohë të caktumë që duhet të mrihet, do t'a shojmë se nën nisabin, do më thonë, një familje mund tjetar. Familje minimale. Cila është familje minimale? Po mund të më thonë dikush? Djetarët e kanë definuar. Gruja me burrin edhe një fëmijë minimale. Eventualisht kanë thonë nëse jo një fëmijë një rob. Zakonisht tham se robnia, njerëz kjo ka qenë trashëgume dhe për këtë arsye në literaturë derisa elhamdullahu me shariat robnin e ka largu ajo jo që nuk e ekziston si nocion ose si mundësi. Mirë, po për këtë arsye i ka bërë domethënë me vrarë dikon njërë të pafajshme shka bëhet, do të me liru një rëmë. Me bo be në trajshëm, me liru një rëmë. Për këta sa do të me agjeru nëse s'ki rëmë? Të fundit? 3 ditë. Para tjetërin? 2 muaj. Ose ajë që janë ushqim, ose diçka tjetër në Ramazan, e prishë. Ramazani. Sa ai duhet me agjeru? Se s'ka rob. Edhe ai duhet me liru rob, fillimit. Ai duhet me agjeru 60 dit pa prish. Nëse rren? 3 dit. Interesant, ash. Kjo që shkallë dhona Allah, rrena nuk është shkullë me prish agjerimin. Mun më konë ma avogin është. Mirë po të lirimi i robit, Allah Gjellegjelalu ka dashë me na i dhonë gjithar një shkas liron i rob. Dhe më thonë, ka barazohet. Edhe atje nuk thotë për mos agjerim të një ditës Ramazan një rob trasht, të majmë, të shrejt, e këtu për rren një të dëft. Jo, rob një. Faktikisht robrisë Allahu Xhelel Xhelalu ka dashur mi dhon fund. Po megjithatë, ajo ka ekzistuar deri vonë, edhe prap nocionet ose rregullat për robrimin ekzistojnë. Ekzistojnë përderisa ekzistojnë konflikte, ekzistojnë luftrat, ekzistojnë edhe rregullat për robrimin. Atëherë do të konsiderohet se një familje ka nevojë vazhdimisht për një rob. Nuk kam qef me darë prej teme, se na për zakat jem të full. Këtu do të kish vend me kuptu gjinia femrore, një privilegj gjerë zakonisht malë që e ka si një njeri që jeton me islam, mi po neve së në konvenon më ju kalzu, mu si kalzan një shpe që duhet me pasë dhe ka një rëpë. Shlivi pak, ha? Pse qëllimi është gru dhe burr. A nuk ka 20 antar apo 30 antar, mi jam la teshat edhe mi jam bo bukën edhe, po çat gru dhe një burr do të një rob me ekzistu, domthonë kjo është element jetës, është shumë interesant, është element jetë, konsiderohet gati ushqim, domthonë çështja e shërbimeve.
Allah inshallah na mundson me praktiku islamin dhe inshallah bëhemi gjithherë për haps të islamit me moralin ton, me etiken ton, me praktiken ton që çdo kujt ka me i pëlqy. E jo me qenë një diçka që shkruan në për libra, po nuk ka praktik ndër muslimanët. Familja ma e vogël, minimale, që po mujta me egzistu, pra po themi kështu, dy bashkëshortit dhe një fmi, ose një rap, kjo është familja minimale. Nëse i marëm, thamë, jemi të folë për një sabin, për kuotën, në cilën nuk jepe zakatin. Nëse një njeri, kur do të përkthejmë tash do të ndihmoni ju masanej, po jo në këtë javë faktikisht, inshallah, për pasunit nari dhe nargjen do të lasun njave në arshme. Mi po do të amarrëm, parafërsisht, dikun parafërsisht, 1.300-1.400 euro do tjetë një sabi i arit edhe i argjendit. Do të më këtë zani ju ma mirë për qmimet. Një sabi i arit edhe i argjendit 1.400 euro. Pra nëse një njeri i ka 1.300 euro, i ka plëcu krejt kushtet, tjera zekatit, që i përmendu ma tëllë, që do t'i përmendu në tjera. A duhet me dhonë zekata jo? Jo, se se ka plëcu një kusht që është një sabi. Qka bëhet me 1.300 euro? Me 1.300 euro, do më thonë, me qitë lapsin, edhe sot, kjo ku ka shumë interesant, edhe sot, në shekullin 21, prej mesjetës atje, pra, kjo nuk është fjallë e pejgamberit, a.s. që me thonë e ka para pa, po gjithë dhe herë, po thonë ku ka kështu, që me 1.300 euro këta tre antarë të familjes elementit, listën e parë, të ushqime, po mu i kanë me i blejë për një vetë. Për këtë arsye, dhe më thonë një sabi kërkohet, kjo është një ursi, jashtë zakonisht e madhë. Nuk është vetëm me e bo një pragë, dikun, që nën kaqë dhe mbi kaqë, po është shumë interesant. Pastaj, nëse unë këto që e mora të ari dhe argjendi dhe dhe ta përkthejmë pra edhe në moneda. Po, në të mirat bujësore, do të shohim se zekati është në nisabin kaqë. Sa kilogram mjëllë ose grunë, prap do të delë e njëta se ka mundësi një familje prej tre antarë mërënda një vitit para farsisht, minimale po flasë, me pas nën qatë nisabin, me pas mjëllë të mjaftushëm. Po nëse e marëm, pas taj edhe të të mirat ose të pasuria, në blektëri, do të shohim bile aty, ndoshta do të na dalin, shifrat pak, ai nisabi do të na del begi i nalt, pra që do t'i shohim në vazhdim, si do që tjetë nisabi është që kërkohet në shumicën e llojeve të pasuris, si kusht që duhet plëcohet për më udhon ose jo zekati. Tjetër shka kemë për pos nisabit, ajo pasuni që ti e posedon, mos jetë e lidhun me borxhe. Mos jetë e lidhun me borxhe. Nëse ti dikujt i ki borxh, pra i ki 20.000 euro, tash s'po thëm ja ke marrë dikujt, tu ati ki 20.000 euro. Që nën kupton se janë në posedim të plotë tonë. Tjetër, është pasuni që rritë të zhvillohet, shtohet. Tretën, e ka rrit një sabin, e ka kalu jashtë zakonisht. Mirë po ti i ki dikun një 19.000 euro bërgj i ki dikuj. A duesh me dhonë zekat, a jo? Nuk obligohesh me dhonë zekat. Nuk obligohesh me dhonë zekat. E këtu, tash ka vend, jo një ligjerat, e di që nuk ndot nga mjafton të, në më thonë, komplet këto dy ligjerata me kur të qashtja e borxheve. Dietar kanë pastaj mendime të ndryshme, nëse borxhi është me afat caktuar, pra, ja ki dikujt 19.000 euro borxh, por kimi ia dhon 2015. Kimi ia dhon 2015 dhe shpresat janë shumë të mëdha që në 2015 ti mi pas ato 19.000 euro. Asaj nuk po ti dy, po asti nuk ja ke marr, por mi ia dhon tash. Domthon ka mendim dietarëve se cilën duhet ta bën ky njeri. Atje jep zekat, atë shkon ta lën borxhin nëse ato parë nuk i vijnë. Pse një gjash shumë e mirë që nuk është marrë me la borxhi para vaktit. Apo? Nuk është marrë. Nëse ajtë ka thonë të ydenë 2015, në tim ja që, ato pare, në 2010, nuk është marrë një gjash atil. Mirë. Mendime tjera pastaj, nëse ti ja ke dhonë dikuj borxh, nëse
për sa vite po ai sti ka kthy, ja ke dhon borx për 5 vite, ai është hala na fatin, domthon e mrendshëm ku ti e ke para pa, ti a duhesh me dhon zekatin ajo. Në këtë as duhet t'i jepet zekat. Pasurinë që ti ja ke dhon borx dikujt për 5 vjet, duhesh me dhon zekatin. Nëse ti ja ke dhon dikujt për 2 vjet, kanë kalu 2 vjet ai më nuk po i bjen mas. Dhe ajo pasuni, sa ti ke dhonë bësh dikuj, natyrisht që i plëcën kushtet tjera, u kone jotja, plëcën një sabin, është zhvillimore, krejt, mirë po, nuk po t'i bjen. Atëherë, mendimi maj sakti djetarve, do t'jetë se, këtë rast, nuk do t'a kesh obligim me i dhonë zekatin, dhe sa t'i këthen. Kur t'i këthenë, du shmi dhonë, po se ti, ka hin vitin e tretë, po nëse ti ka dhonë mas 10 vjetë, ka djetarë që tojnë do t'jepet pra për kajta vitet, nuk je koni obligum dhe sas ti ka kthy për asni vit, kur ti ka kthy, mas 10 vjetë, ka djetarë, nuk është mendimi ty në majsak, që thonë se do t'jepet për kajta to vitet, se tash veç i ki pasunin ndorë. Mendimi majsak do t'ishte, pra që ato t'jepen vetëm për një vit, vetëm për një vit. Pse? Se nuk do të kishe garancitis që nëse ti kishe kryaj në vitin e tretë me njëherë në kone para pomë, a do të kishe mbetaj madhë deri edhe mas 7 vite, 8 vite, apo do të kishe shpenzu, do të kishe investu dikën tjetër. Kjo është te borxhet dhe kushti tjetër, unë po du me i thonë i fundit, edhe pse do nën kushte tjera që ka vend të përmenden, po nuk janë të barabarta me këtë që i përmendëm dhe i me tash, sa kënë dhe i tash? A? Katra, po? Edhe njëherë, posedimi me që janë i plot, më konë malë që zhvillohet, një sabin me mri, tre, mos më konë i lidhën me bërgjë, katër, edhe i pesti është qëndrimi i ati mali, mbetja ati mali një vit, kalimi i një vitit. Zekati, dhe më thonë, nuk obligohet nëse i ka plëcu këto 4 kushtet e para, kam bet pa u plëcu kushti i 5. Cili kukaj? Hawalanën, haul, i thojmë, hawalanën, hauli, kalimi i një viti. Cfar viti? Hënor. Viti hënor. Për këtë arsye, keni parasysh, mos e lini një janarin, ose në gjashme pëse vërtet ndodhë që më rënda 33 vite me hongër një vetë zekatë. Në nda 33 vite, do më thonë e ke paku, se logaritja të Allahu Gjelle Gjelaluhu me kreta ndodhë si pas vitit hënor. Qysh është e agjerimi, qysh është e bajrami, qysh është e haqji, qysh është njëjtë është edhe të zekatit. Pra një vit hënor. Nëse ti malin që e ki, është posedimi joti, dhe një dit prej ditve aj mal joti, që është malë, që zhvillohet, e kam rri një sabin, e kam rri kuotën, për momenti, po i thojmë, 1.000 euro i ka kalu. 1.000 euro i ka kalu, kur i ka kalu me një Muharram të vitit 1430. Dhe, 1.000 euro, 1.100 euro, 1.200 euro, 1.800, me një Muharram të vitit 1431, pra në vitin arshum, hënor, gjithë një, i ki 1.500 euro, që faktikisht nuk kara nën kohët nën nisab, ky mal, në këtë rast, tash, 1.431 do të obligohesh për të me dhonë zekatin. 1.431 do të obligohesh me dhonë zekatin. Nëse në mujnë dhulhigje, mujnë Muharrem që e përmenda, një Muharrem është mujnë i parë, do nësi ku me thonë një janari. Mujnë dhulhigje është mujnë i fundit, 12. Nëse të në mujnë dhulhigje, ke shku në haqë edhe i ke haqju ato pare. Kuqa? Ska obligim për ty, edhe në zeka. Nëse ti i ke shpenzu edhe për une e mora haqin një ibadet, e dikush mund me thonë po mirë, po pëse se veta sa kesh aty, me martu djali që ka bohët, njëjt është, një arsyja po tjetër, ishala vetëm nuk i shpenzën në haram, për një arsyja po tjetër i ke shpenzu dhe më konë nevoje jotja me i shpenzu ato pare, në halal, nuk po thëmë mo në obligime, në halal, a mo në haram nuk lejohet. Edhe e dyta nuk po konë qëllimi jetë të i shpenzoj
Qërë në kom i ble, do ka uqa një televizor të mirë, kom i ble, po me lorë mas një mujë, së po bënë se në do të një 25 euro mi da për i këtë një mire. Ma mirë po i ble të ashpak ma halët, ani pëse Allahu është ai që i din, do të në zemët. Na e dim pastaj që dënimet e Allahu Gjellë Gjellaluhu, sikur që edhe se vapet na vinë edhe prej mendimeve, apo Allahu ta din qëllimit pëse ti, apo dën me ik zekatit, apo e ki qëllimin e thjesht. Nëse thjesht, po thëmë, nuk të karan men, absolutisht nuk të karan men, nuk është qëllimi që këtë është me ik, po nuk të karan men, edhe fundja, nevoja jo të okon për qatë mjetë, me ble një kerë, mos klasën, po thëmë, në ibadet tjetër, me bo në i haqat, diçka, okon me bo në mujnë në 12, e mos klasën ma herët në mujnë e 3, 4, 5, atëherë nuk obligohesh ti me dhonë zekat për këtë pasuni. Faktikisht, këto janë 5 kushtet esenciale të pasunia për cilën obligohemi të japim zekat, e që natyrisht, thash edhe njëherë po përsëris, kemi disa llojet pasunive për këtyre 5-ve kryesore që nuk lidhen me nisabin, ka për i tyne, ka në dhe rast do t'i japim shenj, edhe ka që nuk lidhen me këtë kushtin e 5, pra nuk obligohet me kalu një vit, po është obligim zekati, ndoshta për rrethana tjera, jo për kalimin e vitit. Mirë po zakonisht, të malli, që flasëm për pare, për ari, argjen, lidhet edhe për malla tjera, do të lidhet me kalimin e kohëtës një, edhe me kalimin e vitit 2. Pra, muslimani, i cili ka pasuni, e pasunia e ti, është posedimi plot i ti, dhe është zhvillimore, dhe ka përcen një sabin, dhe, vazhdojnë të kush, dhe s'ka borgje, dhe e kalën një vit, që tu bojmë mabet për zakatin. Apo? Nëse në start nuk është musliman, kjo pasunia ti, nuk kem nevoj me këshyrë mon pasunin e ti, sa kushte i plëtsën. Nuk është musliman? O është musliman, filloj me këshyra ka malë. Nëse ka mall, do t'i këshyr mall i tia i plëcën 5 kushte. Kur i plëcën këto 5 kushte, atëherë vinë fuqi regullat e zekatit. Kaq për këtë orë, do të vazhdojmë me një pauzë shkurt 10 minuta. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmeten lil alamin, nabijina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Amma ba'd, sa i përket pyetjeve, e di se ka nevoj shumë munal të pyetjet edhe përgjigjet, se i kemi dy dobi. E para, përmes pyetjeve dhe përgjigjeve, do të mundi ju me nxjerr diçka që na kemi harru rreth asaj teme. E dyta, do të ka mundësi me përmend ju një që e zhvilluam, na përmendëm, po në bazë pyetjes, ose e merë përgjigjen, do më thonë të njëjtën ndoshta, po ti e verifikon edhe ma mirë qatë njohuri, edhe e seleksionon me thonë, po, kjo ku ka qëtu, nuk ku ka të kjo tjetra. Qështë do që tjetë, unë jem dispozicion për pytje dhe përgjigje edhe sonte edhe ne dhe tjera, kur kemi, po dhe edhe jashtë kursit, sa të koordinohemi me qashtit kohës, mas orëve, unë jem dispozicion me nejtë, do më thonë, me si cilin, që ka nevoj pyetje lidhje me këtë temë që po zhvillojmë. Përndryshe, do të vazhdojmë me përmbajtjen e asaj që kemi para pa për ligjeratën e dytë sëqme, ose për orën e katër, subhanallah, që gjysma shkaj. Para asaj, kam përësit një vla me ma rikujtu një dishkat të rëndësishme që e lidhet me ligjëratën e dytë, ku tham se zekati ka rol shumë pozitiv në individ, po edhe në shoqëri, dhe tham se zekati e zhduk varfnin nëse ai praktikohet prej gjithë atyre që kanë mundësi me dhonë zekatin dhe janë të ndërgjeshëm në dhonjën e zekatit, e zhduk varfnin dhe tham metodat ndryshme, njëra prej metodave që është përmend dhe ka vend të ri theksohet, është se zekati nuk është për qëllim me i dhonë dvarfunit vetëm buk edhe kryp.
zekatin në rrethanat caktume, duhet me këshiri varfën, pse është i varfën. Se na kur falim dhe përmendëm se në shoqërinë islame i varfën i ka mundësi me pas privilegje, shumë në pasuni po flasë. Në pasuni mundet me pas privilegja ma të vasë se i pasuni. I morëm do shemboj që nuk i përbolizum kurgja, ajo mund me ndodhë, ajo vetëm jep zëtë musliman të ndërgjeshëm që janë edhe tjetin kohë njës bizneseve. Që do më thonë, jep qasi ma tepër, do të ashini se i varëfën i në shëshni në islame do t'i ketë materialisht punë të ma të favorshme. Atëherë shtrohet pyetja, hoqë, a mësër kjo stimulim në varëfëni të rritë? Më hëmë dikosh po vajka, me i dhënë zërë më konë i varëfën, thamë na edhe këtu e kemi parasysh se i varëfëni e synëm pasurimin, përshka këse dora që je, po është dora e nartë, është ma mjë se ajo që merë. Edhe kjo është një motiv jashtëzakonisht i madh, thamë, ka ndodhë në historinë islamit, kur shkun muhaxhir të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe një harforme ju ankun, apo, se këta të pasnit, në mëhon, ensar të vendas, po kanë mundësi, mu farë sigur na, me agjeru sigur na, po të njëtën ko këta po japin, nësë po kemë me dhonë. Do mëhon, kjo garë, pas ka ndodhë, elhamdulillah, do mëhon, nuk mujë me arë të përmundimi se shtrimja qaq e mire zekatin, që është një islam e stimulant, dikon me qenë i varfën. Në anën tjetër, duhet me këshyri varfën, pëse është i varfën, thamë, ka dikush që është i vëbekt, prapi thëmë i varfën, po varfënia e ti është e pashërushme. Nuk ka problemi që nuk i ka e 2.000 euro, edhe 3.000 euro, dhe 5.000 euro me pas një biznes, po gjendja e ti, si, ndoshta, shëndetësore, si psikike, si tjera e tjera prej arsyve, është e tillë që është e papërmirësueshme. Dhe ai do të mbetet në farforme barr e shtetit islam, ata si thonë muslimanëve, që përmes tubimit zekatit ato ta mbajnë. Sa duhet me mbajt ato? Një bleni pako vaj, një dy thas me miell edhe jo. Zekatin për këtë arsye kemi në kohën e Omerit radiallahu ta'ala anhu, që zekatin ka preferu të jepet për një vit, do më thonë një njerit mos mja nona dert, me thonë në tash po për një dy muj, u kry puna, po shka me bo masarej. Do më thonë as ditën e parë, prej aty një 60 ditëve, po karaj, së është në gjendje mu knash, se se dinë shka do të bohet masarej. Do të logarisim na, se zekati po mblidhet në një muj cakto. Po i thojmë pra Ramazani, ose po i thojmë Muharremi, një Muharremi, fillimi i vitit. Fukaraja, kër i mërë me një Muharrem 2000, ka drejt me kuptu që tash mo zekat s'ka derin Muharremi në ashëm. Do më thonë mundet më konë ingarkum, sa e më lidhet, do më thonë njëherë në vetë. Pra qysh, për këtë arsye kanë ilustru, Omer radiallahu anhu, dhe djetarë kanë thonë, qysh është obligim njëherë në vetë, pra ashtu është obligim me ngopë të varën për të në vitin. Në këtë rafsh, ajo që po du me përmend, ka mundësi i varfën i me qenë i varfën për rrethana që aj nuk i ka të plëcume. Për momentin për ndryshe, ka mundësi aj me qenë një dardhans bukur i mirë nësë ati i plëcohen kushtet e caktume. Pra, është i shkaft, është talent, po s'ka pas mundësi me shku në shkollë. Ati ka mundësi me ju pagu shkollimi. Ose, është i fuqishëm, edhe e kish mujt me punu, të ta marrë në shemë, në bujësi, me pas një traktor, e me punu edhe narat e veta, po edhe me punu me pare narat tjera, kish mundësi që bova ki mu bo një njeri që e kalenat një sabit dhe ndashtë edhe do të obligohet edhe me dhonë zekat. Atër tidit do t'i blet një traktor. Natyrisht për atë vetë, deri sa të bohet me marrë prej të mirave të punës ti, do të stimulohet po ashtu me ushqim. Mirë po, varfënia nuk nënkupton, pra vetëm dikujt me i qu mjetet ushqyse materiale, po ajo mundet me qenë dikujt mjafton me largu prej borxhit. Ajo thotë thune, mos mi pas të borxhe, zatë për këtë arsye njëna prej fondacionit dhe një zekatit, është ata që janë borxhe. Thotë mos mi pas të borxhet për me hongër me pithë, thotë e qes dika hesapin, edhe ka një stil shumë. Si do që tjetë,
Po i kthemi pasurive që thash ndahen kryesisht në 5 lloje kryesore, të cilat pasuni i jepet zakatit. Dy prej tyre nuk do t'i shpjegojmë sot, jo për mja bo me hile, po për shkak se janë shumë të rëndësishme, kanë të bojnë ma shumë me realitetin tonë, dhe do t'ja ndajmë nga një orë se cilës njave në ashme. Tri prej tyre do të mundohme i përmbyllë sot, insha Allahu Teala. Ato që mbetmi pa përmbledh, insha Allah për mes pyetjeve ose leximit rreth zakatit në forma tjera, ose pyetjeve kozëllarëve tjerë, çdo që tjetë, do të keni mundësi insha Allah me ardhe të përgjigjet e kërkume. Pesë llojet e pasunisë janë kategoria e parë, bojnë pjesë ari dhe argjendi. Ari dhe argjendi. Janë këto dy lloje të pasunisë që ashtu pas ka dashtë Allahu Xhelle Xhelaluhu me qenë pasuni prej fillimit e deri në shkatërrim të kësaj bote me mbetë këto pasuni metale të çmueshme që kanë vlerë të veçantë. Pse a thu ari dhe argjendi, me marrë me këshyra ari dhe argjendi, ku jenë këto? Në tokë jenë. Gati për në gjanë që mjërit. Hajde për me shku pak ma ari i zi, po i thojmë naftës ato. Po nafta po blehet, një liter po blehet, dhe më thonë me 80 cent, 90 cent, 1 euro së shmërëzi, nërsa 1 gram, se me litra, me kilogram, nuk bëhet fjalë për te ari, dhe më thonë përveç njerës shumë të pasur. Pse me qenë këto metale aqë të shmushme, sa që me mbet i varfon me referencë edhe matje, dhe më thonë një kanar, i pasunisë edhe i një shtetit, sa ka ari dhe argjend, aqë ka, dhe më thonë, pasunia i shtet. Pse kështu? Për këtë arsye, mos u çuditni, kur themi se Islami është vital për të na kohënat, çka do të dalin? Çu do të janë gjesin e metaleve të tjera ose pasunive të tjera? Prap do të kthehem te ari dhe argjendi, për arin e argjendin Kurani ka folur mirë, mjaft e kam fjalën, ka folur Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe në mënyrë më të gjithëshme, dietarët kanë elaboruar, i kanë shpjeguar atë gjënë ashtë mirë, sa që edhe për shekullin e 30, nëse do të ekziston, do të jenë të mjaftueshme, do të thonë fjalët e tyre, dhe do të jenë të nevojshme, do të përkojnë me kohën e atyne viteve që do të vinë. Prap, do të thonë, do të kryet në ari dhe në argjend. Pse ari dhe argjendi pak ma të veçanta, edhe ato po nëzjerë kanë tokë, Allahu a'lem, po kur Allahu është vetë kriju si tokës, letë konë, me ardhë të këtë përfundim. Pra me bo Kur'anin, tilë, para 14 shekujve, mu përmbyllë, do më thonë, jo vetëm zbritja Kur'anit, po përfundimisht, pejgamberia, dërgimi pejgamberë për janës Allah Gjellë Gjellalu mu, kjo është shumë, diçka, do më thonë se, dhe të njëtë në kohë, me i përcaktu këto si masa që do të shërbenë për këmbim madhësh. Allahu e dinë se ka shu që mërë e dëgjumë dikun një emisiona për një ekspertit, që Kosova për vetë vetën ka pasuni për 500 vjetë tash e tute. Allahu alem shka bëhet pas 500 vjetë. Në më thonë që mërë, e tash qysh me pasmimin e nalë që mërë. Bon e men, tash më pasmon ari që mërë. Më pasmon që mërë, ja ari shbo ari që mërë. Tjetër, po më paskon nafta, edhe pse është ma pak edhe në vende ma të radhë dhe ma të caktume, njëjtë edhe ajo, dhe më thonë në është në sasit ma, po edhe shpenzohet shumë. O shumë interesant, nafta ka qëpim, është ari i zi, po me naftë e zbotori. Dhe më thonë, s'kem në izbulim tjetër, që është gjithë popullor, ose në barë njërzor, që e ka zanëncu motorin, me djegjet prendshme, apo? Mirë, nafta shërben edhe për mundzi. Nafta shërben edhe për me punu fabrikat, apo? Interesant, e ari për shka? Cilin prej qëtyre funksione e kryin? Kur të mërsh me këshyrë, mas shumë t'i nadel, zbukurim për femre.
Do të thonë, asë se qënë kjerin arin, asë se nëzirë dhomën, asë pse kë me qenë metal iqbum edhe kaq iqbum, Allahu alem, po kam dëgju një hoqë që kur ma ka shpjegu zekatën, në vitë tretë, kemi pasë, enkas përveç vitë parë kër kemi mësu, në Siri kjo ka ndodhë, thëpë, në basë të asaj që kemi arritët me kuptu, se nuk shkruun di kontekstualisht, po, ndështë të thëtë zekati, më falni, ari dhe argjendi dhe të jenë në vazhdimësi metalit shpushme përshka kësë jenë pakta. Jenë pakta, jenë të ralla, do më thonë nuk ka e në tokë, po ku me ditë sa që mirin duhet me ka përcy, e sa dzehet me ka përcy për me gjithë, dikon pak ari. Për desa jenë të ralla, atëherë ju e keni parasysh se gjithka që është e pakt, pra në ekonomi, që nuk i përmbysh nevojat e njerëzve, nuk i përmbush, ajo do të ketë qmimin e nartë. Faktikisht edhe nëse prodhus nuk i ka kushtu qaq, po kërkesat jenë matë noja se sa prodhimi, ajo e hypë qmimin. O shumë interesant, thashtë edhe njëherë, ta marëm, ari dhe argjendin do të mbeten pasuni, edhe pse me to nuk bëhet diçka e veçantë. Nuk është që me to kryhet, po ato do t'jesin pasuni të qmushme, që me to bëhet nera, me to bëhet dhurata ma mirë, me to matet madhe, me to me fjallë tjera jenë mas matës pasunis. Kur thëjmë ari dhe argjendi, pa tjetër do t'a kemë përkthimin tani edhe të sotit, të pas parasysh se ari dhe argjendi, për një me dinari dhe dirhemi, e kon ardhe argjendi. Jo dinar të sotit letër, dirhem të sotit letër, po jenë konë arë edhe argjen. Dhe më konë jenë konë plaka pjesë tarit që ka bo që kaq mithkal, ka bo që kaq me shprejhjit e sotit matjes që kaq gram, edhe ke bje që kaq mam. Natyrisht se këto i zavëndëson sot kush, i zavëndëson njësia monetare që gjitha vend, ndoshta ose shumë vende, mund mi pas përbashta, po qështë dhe që tjetë ka njësi ndryshme monetarë në botë, që në katër saj mund me thonë ari dhe argjenti, në mërënda klapave, mbetet prapë ari dhe argjenti, po aty hynë edhe euro dhe dolari. E në kasë për të do të lasëm, në shala në orën arshme. E dyta që po ashtu do të lasëm në orën arshme, është që ka të bëj drejt për drejt me ju, është mali i tregtis. Mali i tregtis. Fillimisht pak, me thonë, gati është ijma i djetarëve se mali i tregtis duhet jepet zekati për te. Mali që është për tregtim. Do t'i ketë edhe i kushtet e veta, insha Allah ta'ala, do t'i përmendim. Edhe i pari, edhe i dyti, pra edhe are argjendi, edhe mali i tregtis i kërkojnë ato 5 kushtet e mahershme të malit, pra. Më konë që është mali i joti, e ki për tregti, po, është malli joti që zhvillohet, po e mrin nisabin tjetër, nuk ja ki bërë shkëpuj edhe që e kalën një vetë. Që e kalën një vetë. Kjo është malli i tregtis, pa marë parasyshtash. Edhe ato malna që jem për tregti, edhe nëse ka arë tekst i Kur'anit ose i hadithit, se nuk ka zekat në to, mirë po kjo është e bo me hazër për tregti, atë në ndryshon dispozita. A ka shemull? Ha? Jo, diçka, për shemull. Për shemull, unë e fëpulla. Ti shemull me pru. Për shemull, ke marrë ca vetura, 10, 20. Ska tekste për vetura. A mund me konë që ty të apazit, pari grande. Ari jepet, po nuk po në ndryshon dispozita. Do më thonë, ari vazhdojnë dhe jepet dhe vazhdojnë të jepet. Në diska që jepet, që nuk jepet zëlqati, në esencë për tonë, po përshka këse është malë tregti, jepet. Ormët. Po jo, ormë thuj kalli drejt për drejt, me pas një qetë kuajsh. I ki vetëm për tregti, unë tash nuk jam përmend në hadith kërën, as anë. Po e kemë, a patëm hadithin e transmetoj kërë imam muslimi, të këmë hadith i vërtet.
nëse ti ki rëbë për shqit bleri, për trekti, i blen ma lirë, i shetë ma shtrejt, i ki për trekti, nuk i ki për nevojat tua, asë një, asë dy, asë tre, së është problemi numri tyre, po vazhdimisht ti malin, pazarin tënde ki, si kur kesh egzistu një mundësi që kjo zotin arujt, po thamë mos keq interpretuar, prej ati shtetit, ati e shqitën ma lirë, rëbë ti i bjen, i shetë këtu ku jenë ma shtrejt. Trekti e jotja është kja. Po mos me thonë, do më thonë trafikema, po dirë. Trekti e jotja. Ose me kuaj. E, tash kur i përthejmë këtë në që nuk ka tekste, mo, në dalin shumëta. Pra jenë automjetit, jenë televizionet, jenë kompjuterit. I kreta këtë që i ki, o rendit e shpijet që nuk pas ka zekat për të. Nëse i ki për trektim, atëherë nuk do mendë se duhet t'jepet zekati. Dhe do të bëhet llogaria, do të flasim më gjensisht në orën e dytë tashmë inshallah taala. Lloji i tretë i pasunisë për cilën obligohemi të japim zakatën është pasuria e të mirave bujqësore. Pasuria e të mirave bujqësore. Thash jo për mi nën vlerësu këto dhe dy tjerat e që po i përmendi, pro tash vetëm po i përmendi. Pasunia e të mirave, domthonë e blegtërisë, e kafshëve, dhe e pesta është e xheheve dhe thesareve. Dhe thesareve, e xheheve dhe e thesareve, në gjitha këto lloje ka zekat. Këto tri tjera, thash edhe një herë, pasunia në të mirat bujqësor, kulturat bujqësor, pasunia e blegtërisë, dhe pasunia në xhehe. Jo që jenë të pa nevojshme, mirë po, shumica për ju ma pak balafaqoni me to, po. E, do të mundohem përshka të kohës në gusht, mos me ilonë si cilin ka një ligjera, se nuk na mjaftën kohë. Pasunia e të mira bujësore që nën kuptan e kokrave, e dritrave, që unanimisht dietarët e islamit pajtohen se duhet t'jepet zekati në të mirat, në bujqësore, në kokrat që janë të përmendur në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këto që thash janë domalla që nuk kanë nevojë për kalimin e vitit, këto është fjala për të mirat bujqësore. Nuk ka nevojë me kalu viti, për me u bë obligim me dhënë zekatin në grumë. Ose në misër, ose në dritë në tjerë. Nuk ka nevoj. Po është dita e korunave, që Allahu Gjelle Gjelaluhu ka thonë, kulu min themerihi idha ethmara, tjetër, wa atu haqqahu jaume hasadihi. Hani prej fryteve, ty në kur, e japin frytet, kur, i japin frytet, dhe jep një hakun e ty në ditën kur i korni, ditën kur i vjenni, vazhë, varsesh prej lojt. Shumica djetarve, do më thonë, atu haqqahu, do më thonë haku në tyne, drejten që e kanë tjetë në të matë, e kanë përselim, thonë shumica djetarve, është përselim këta jetë, është dhënja e zekatit. Sa duhet jepet zekatit, këto? Këtu është 10%. 10% zekati në të mirat bujqësore. Është 10%. Nëse është me ujitje të Allahut, natyrore. Nëse është me ujitje artificiale, është 5%. Me fjallën ujitje nën kuptojmë vetëm ujitje, asë gjë më tepër. Mos t'i shkon mendja dikuj me thonë, e po mirë, e po plehnat, a zojnë vendin e ujitjes dhe angazhime tjera që i bojnë rrët asaj kulture bujësore? Jo, vetëm ujitja. Ujitje natyrore nën kuptojnë shinat, ujitje natyrore nën kuptojnë lumejt, edhe këtu i kemi do qysh lumejt. Me pumpa. Me pumpa tasha është artificiale. Në sens, qësh është pasunia Allahut, kuptu? Qështë është ujë Allahut, ti dikur ki me marë. Artificiale, pra po është ujë Allahut, po artificiale është do më nëzjeri ati pak me forës, do më nëzjeri me pompa.
Po, qysh konsiderohet prej lumejve? Prej lumejve konsiderohet nëse ashtu e ki pozitën geografike të arës, sa që ja bën një, që thonë? Nervat. Mirë. Do të thonë, nuk ki nevoj vetëm pak me orientu ujin. Nuk është artificial, nuk është me pomp, nuk është me bajt me krah. Nuk ke shpenzu ku gjë, kjo do të konsiderohet prap ujitje natyrore. Pra, mos lasëm për borën, mos lasëm për reshje tjera që janë të frytshme për, për ato të mira bujësore. 10% edhe 5%. Ako ka shumë pak? Shumë? Pak sa shumë? A? Që shumë? Një herë mjetë, vishë një herë e japë në bujësat halë. Po dhe për arin që ashtu? Po atë jetë 2.5? Tu një herë mjetë, a tu i për gjithë dhe ku? Që të në... Të mirat bujësore? Mirat bujësore, veç atë ditën kur të i kurë. Po. Nuk i momi i momë vitin tjetër nëse të rinjë. Edhe se të rinjë qëtë? Nëse të rinjë? Po, po të së të rinjë, vitin tjetër për pakonë, së nga për për mjetë dhe arë. Dikush tjetër, jo të, dikush tjetër, sjetër e këta. Farmacist. Jo, për ato pësë se kërë në njavën tjetër. Në përbon, në përbon, asa që ka japë në nëse. Edhe janë esens për njerë duon, së është shqip elementar është, është duon... Po? Është pyjtje gjitha njerës e duon pa... është pyjtje, po edhe është mundi jem. Unë po punoj shumë, së është shqip... Ti ma mirë ti e pare, pra 10% të ari, e blenë grunin tem, e unë pe jap 2.5%. Në është ta, aje për mos kanë zjerë njerë, për shumë, fitimi, duon që e matë shumë atje grunin, për shumë që përshindja është shumë. Kjo është e kërkuar, na kemi përmend, unë po du pak me i provu ata që jënë konë norën e kalume, edhe tjetën ko pytje testu se po ke, përse do të ashtë të mësa. Cëllimi është se njeri trektën me i marë mi këshyrë në trektin e vetë, edhe që e ka 2.5% me dhonë atje, sidon mi vitu sa, hajtë të kalzoni dikush? Varët pak për i... Po, do më thonë, do të knasin me fitu 20%, 30%. Sa u përmend, do më thonë, një la joni që sot për mungaj ka, e përmendi me kilogram. Për me i marë 5.000 kilogram grun në gjendin normal, po flasëm në Kosovë, viti që shkoj. Për me i marë 5.000 kilogram grun, ka që farë sa 500 kilogram. Fitimi është 900% në këtë rast. 900%. E tash këtu s'ku ka shumë, se Allahu këto ta ka obligu një diçka që ty t'ka dhonë shumë fesh ma shumë. Me pas fitu edhe ti 30% aty. I ke mjell 500 kg edhe i ke marrë 650 kg. E me thonë tash që i 10% këtu do t'na kish dalë se me minus po punohet. Apo? Allahu Gjellë Gjellaluhu ka thonë mos që bënë zëllon bre, vallahi jo, absolutisht. O ma Allahu, bidhan lamin lila abit, kur njëherë rëmve të vetë nuk ju bënë pa drejt. Aj e din mirë që ka kalon dhe e din mirë se qysh i obligan dhe qysh i shpërblen rëmve të vetë. Pra nuk ka shumë, me 10% edhe me 5%. Unë e lazën du me marrë një shembul. Koha mbjedi zgrurit, kur është? Vjeshta. Vjeshta, apo. Nën kupton se gruri tash ku është? 90. Apo. Temperatura çfarë i kemi? Minus. Mi. Me pasti një 2 kg mish tepër që sot zdvyn. Çka bën? Suni hansat. Ha? Do të shtim fres. Do të shtim fres. U thon për çka më vo? Në fres? Ungri. Me mend gjendin çfarë është. Bide ankom nuk po e kapash bash. Nuk po e bash taze. Subhanallah. Allahu në vend se mu mërdhia e kokra e grunit edhe me thonë kjo mos bën hes si vjen era grun, mu asun e men njeri me prua një herë në veksh e me zi. E mu as kishka qënë mulli. Allahu Gjellë Gjellalë vëtu mërdhia të qashtu ja ka bo kushtet ja ka kriju. Bile bile grure e lyp, thonë. Shken start agronom, thonë e lyp një jargon. Dënë mu mlu, a i nëzhet me borë. Atëherë pëlset, thëtë. Bitë mërdhimës pëlcet edhe ditat e parat pranvejës faktikisht e shese ka dhënë gjelbrim. Allahu akbar. Dhe më thonë këto jenë gjana që Allahu Gjellaluhu senet me kushtet që fa ti
për me rujt një diçka duhesh me shtin friz, me ron, me lon temperatur në zero, minus, atje Allahu Xhelel Xhelaluhu jo po ta run, po ta kthen 10 fish, 9 fish po ta kthen. E, a ka vend tash? A ka vend tash këtu mu diskutu me thonë, mos qenë shumë, me i dhonë 10%, 5%? A ka vend të vlerësohet se 10% që ose për 5% që do tjetë shumë me dhonë zekat, nuk ka vend përshkak se ti prap je në fitim ti i kitë të 10%. Në kuadrë të saj, do të nalin një pytje të ndryshme, të nevojshme për me edit përgjegjen. A thu, hoq, ti shkon veç, që shpo thu ti me i qu 500 kg edhe me i marë 5000, kjo vërtet po dhe një fitim i madhë, po jënë do plehna, jënë do të korra, jënë do që me e gjithë do shpenzime jënë. Dhe tash nëse na japëm qatë 10%, pra në 5000 kg, na po do të me i dhonë 500 kg. Po logarisëm se 500 kg veç edhe i kemi pas investu ma herët, apo. Po tash ata që jënë zanatli, thonjë një 500 nuk jënë kom bashkë grunë, qështu, u do ashtë pak do farë. Dhe farë preparatësh, mja gjujt që nuk bojnë në vlerë sa 500 kg normale. Do të me kuptëm një mije ma tepër vlera atyre do tjetë. Shpenzimet e kombajt. Kombajt, dyherë do më thonë plehi i artificiali vjeshtës dhe i pranverës. Lavrimi i tokës. Atëherë, plus minus hoqë, këto kreta janë shpenzime. Që kërkush farë të nuk po i bënë. Kërkush pa shpenzime nuk po ka mundësi me ardhë deri ai 5000 kg-shi. Dhe tash na un po obligona me dhon zekat për 5000 kg. Ndoshta mos po është pak e padrejtë. Varet viti prej vitit, po në herë edhe kur i jep 10% e asaj të përgjithshme, prap i mbeti diçka. Po ka një herë mund ndodh me met në zero, e sikur viti i kalum, që ka qenë viti 2007 pra, edhe me minus. Zbohet laf për zekat, po bohet laf për minus. Atëherë, mos mi zgjatë shumë, djetartë mendimin matë sakt, se ka vend dhe është e drejtë që të merën parasysh shpenzimet e përgjithshme të ati hektari grunë që e kemi jelë, dhe në fund të kalkulohen ato shpenzime, vlera mbetën e fitimit prej saj e nxjerr 10%. Lira, pra edhe 1-200 kg ma pak i ki, prej aty në 5000. Konkretisht, nëse i ke marrë 5000 kg, po logarisëm se 5000 kg, jo po logarisëm po, si vjetë qeveria, jo po po flasë me shifra. Fillimisht 24 cent ka qenë qmimi i qeverisë, më honë për 1 kg grunë. Mirë po ka shku 30 cent, o shqit, ditëve të korjes, se u konë munges. Po i marëm, pra, 1500 euro i ka pas vlerë. Zatën një kujtohet, qeveria ka pas pru vendim, a i që s'ka mjetë të materialë me pagu kombajnë, do t'ja e pësa 350 kg ka thonë grumë. Një kujtohet, apo? 350 kg grumë, kur vinë me atë qmimin, del, a 100 euro më falë, u konë qmimin, dhe më thonë i korje shqirje. Mirë. Dhe delë se dikun parafërsisht kështu ka kushtu 30 cent. Krejtë që jo vlerë 5000 kg, po bojnë 1500 euro. Fara ka kushtu, nuk me i ditash kalkulimet e mjaftushme, një pas, po logarisëm 200 euro. Lavra, 150 euro. 250. Plehrat i vjeshtës dhe i pranverës, dhe më thonë, 400 euro ato, 650, edhe kombaj, 750, 750, kam met, apo? Pra, ty të kam met, 5000 kg gru një pate, me 1500 euro vlerë, 750 i pate, shpenzime, ty të po tjetë se gjysma e vlerës që e ke fitur grunit, ki me dhonë zekat. Në këtë rast, gjysma në del, 2500 kg. Ti nuk është në del halatena me ujit grunit, do më thonë nuk shuat të 5%, po shkuat drejt të 10%, atër 250 kg grun. Grun, jo mirë. Po hoqë, a bashkë shtua, e ja tash. Ti shka kemi ju bu për veti që aty një 2500 kg, unë e që i bluj, vala, e mirë. Po se bo kahre, ku ka ranë tash, në më mi që grun e mi bu ma shtajt një traktor e një dejte mlini, me që, po, kur të shkojsh, do më thonë, bo në punë që është, që shu ashtë ti je i obligum grun me dhonë, realisht,
i obligun grun me dhon, mirë po për mjaletu edhe ma mirë, shkon që ato 250 kg grun, sa bin mil, që ato ja qënë fukaras, edhe gjithë shka është në regullin, insha Allahu Teala. Unanimisht, djetarë thash, pajtohëm që zekat obligome i t'japëmi për 4 kultura kryesore, ato janë gruni, janë elbi, dy janë prej dritave këto, dy tjera janë prej pemëve, prej frutave, cilë janë hurma edhe rushit. Po edhe këto, jo si hurma edhe si rush, po thamë të dyja. Së zaten, hurma, temër i thuhet, kur është e thatë. Ajo, më thonë, qëndronë gjatë ko. Rushi tërëm, rushit i thuhet e inep. Kur teret thuhet zebib arabisht, të më thonë ka emën tjetër. Pra dhe hurmës temër i thuhet kur tjenë si kur zebibi. Pra rushit terëm, hurme terëm. Për ndryshe, nësë është e njom, i ka emën të ndryshëm, po i thuhet rutab. Por shemull, hurme e njom, e lakë që natërisht e ka një kvalitet pak ma të mirë, po nuk shëndërën gjatë. 10% që i vlenë për të tëra këtë. Djetarë tjerë kanë mendime se jo nuk kufizot vetëm këto 4 kultura, po ka mundësi edhe pak ma shumë. Cilat janë ato kultura pak ma shumë? Këta djetarë thonë në kokër të drithat pra, erë një pëse nuk është i përmendën misri, kalamonqi, ndoshta pëse nuk është kultivu në atë po, në atë vend, ndoshta për arsye tjera, kryesore, shka i përngjan dritnave, pra, jo vetëm elbi dhe gruri, po, shka tjenë dritna, kreta e marë të njëtën dispozit, të njëtën dispozit, që obligojnë në donë zekat. Saj përket, tojnë, te, hurbat edhe rushi i thatë, atëherë, nëse ka ndë një frut që i përngjan këtyne, obligohet me donë zekatën për to. Nëse s'ka, atëherë nuk obligohet. Kundra. Fiku. A i përnxan? Po, thahet edhe a i kalon dhe mëllon e merë atë dispozit. Lazen, këto i mendimet e djetarët tri medhebeve që në mesin e ty në ka, në i mos pajtim të ndonjë kulturë tjetër, po që unanimisht zbashku me ta janë edhe hanefit. Hanefit në veti dahën për këtyn e thonë, gjithçka që e nxjerr toka. Gjithçka që e nxjerr toka. Në të duhet jepet zekat dhe len e njëta rregull. 10% pa ujitje, 5% me ujitje. Në të dietarët e parë, do më thonë, perimet nuk bojnë pjesë, zhja shprejhë, se nuk kam që mbërë shpëri, do më thonë, domaten, pataten, speca, karotan, bostane tjera, dhe më thonë, nuk vjen shprejhë. Të djetarët hanefi, thonë, një regullë, është kështu, gjithë shka që e nëzjetë toka, që është materi ushqyse, që ka vlerë, duhet jepet zekati, atë ditë kur të bëhet vjelja, korja e tyne. Për këtë arsye, unë, kërë përmenda njëmën e kalume se ndështë atash 50% duhet t'japin zekat, atëherë merë si një harefi dhe jetë jetën e fshatarit, këshur t'ash më kush jetë padhon zekat. Jetë padhon zekat një dimension që nuk punon, për ndryshe, ai që mjell diçka, ai ka me dhonë zekat. Ja i ka dy kumla në barë, ja i ka dy molla në barë, ja i ka dy darda, ja ka një pëmë, ja mjell, do më thonë, zakonisht, bashkë që i thojmë, ja mjell diçka prej dritnave, ja, faktikisht, kjo jep zekat. Edhe, kanë thonë ekspert në vendin tonë, se Kosova nuk i mbulon nevojat e veta me dritna, po, me bukë. Se është toka e tilë që nuk jep qa shumë, dëndzijin e kem pak matë theksu me unë të banorme, po që shdo që tjetë unë po flasë. Me ashtë sa prodhën toka jonë, si vjetë kanë thonë që ka gjazë deri në 70% mi imbulu nevojët e vendit.
Nëse këta 70% e japin zekatin drita, edhe ato familje që i shehti, edhe unë jam Kosovë me herë, bindu që nuk ishe me i pa mo, për buk ja, për buk mo nuk ishe me i pa. Dhe më thonë nuk ka nevoj me shku shumë me zhenu, me thonë të kishim i pas kaq milion banor, e kaq milion kilometra katëror, e që mu konë tokë pjellore, mu konë kështu e mu konë si e banatës, do më thonë e vojvodinës që jetë një hektar mas pak të 7.000 kg. Grun e kështu më ratë, jo, jo, në qëtë vendin tonë, me që të dhana, kish më konë gjendja të varën e jeshtë zakonisht ma mirë. Djetarët Hanefi pra e paskan këtë regullë. Cilë është mendimi ma i saktë? Mendimi ma i fuqishëm me argumente është që nuk jepet. Djetarët Hanefi, për atë që mendojnë, i kanë argumentet e përgjithshme. Pra, kjo argumenti, wa atu haqqahu yawma hasadihi, atë vlen përmendë se jenë përmendë në atë ajet, jenë përmendë një grumbull të mirave natyrore, si fruta dhe si të tjera, që Allahu Xhelel Xhelaluhu thot ka kësi me lloje ndryshme e ngjyra të ndryshme. Lloje të ndryshme dhe ngjyra të ndryshme, domethënë moll, po i ki disa lloje të mollave. Edhe bateria tjetër. Ki moll, po ki edhe lloje tjera të ndryshme që prap nuk dalin prej emërtimit moll. Ki spec, djeks, pa djeg, dolma, dga, domethënë lloje të ndryshme. Allahu kreti i përmend thot kësi edhe as i ka. Thot edhe jepja hakun e vetë, do më thonë atë ditë që i vjenë. Djetarë të nëfi këta kanë në aspektin e përgjeshëm. Mirë po pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kur i ka precizu në hadithin që thash ato katër lojet, pra që kenë gruri, elbi, hurma, e thatë me rushin e thatë, a thu valë, a ka pritu mi përmendë dhe tjera? A për çfarë arsye nuk i ka përmend? E tash, për këtë arsye dietarët janë të obliguar me i bashku këta argumentet. Kur i kanë bashku këta argumentet, kanë anë përfundim se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ka pritur edhe fikun me përmend, por shkak se fiku nuk u koni pa njohshëm se Allahu është betuar të. Apo nuk ka pritur, domethënë edhe mistrin me përmend. Nuk ka pritur edhe kultura tjera me përmend. Mirë, po i ka dhënë si shembuj që të drithat, ka thonë, kuptoni ju tash, e mrusi i përbash kuku ka. Nësë është kokër ushqyse, i jepe. Është kokër ushqyse, është drith. I jepe zekatin për to që në dy shembuj t'i kumpru, t'i e thotë matë e sa du. Nëse është të hurma, prej frutave, që është si hurma dhe rush i thotë, që kur thahen ato qëndrojnë gjatë, i jepe thotë zekatin. Ama, spesat që me bova ki, një javë dit, mos me bo diqka me ta, shkojnë poshtë. Sësht mo, ose kajsia, ose pjeshka, ose dhe më thonë fruta tjerë, nuk është qëllimi dhe më thonë i kësaj thamjes, që konzervim dhe më thonë që e bërë, se dikush i përmendi edhe kumbullat i përmendi, o shafë, faktikisht, po nuk janë vlerë, faktikisht të shqy se kumbullit, kush e hanë o shafë. Përderisa hurma, dhe më thonë, për kumëzi ka shumë hurma që nuk e kanë lerën gjalla sa kur terën ato e marrin kuptimin e vetë. Misi u sjellë për Amerikës kërë zbërë misi sa pasë? Misi? Me domatit bashka? Pasë me patatë. Edhe me patatë. Hoqë nëse mirë është me trektim me këto të kërë gujtësora, është një dhe qatë, apo këna ta një pikë? Qa me grumë, mirë është me trektiva, me grumë, apo me qakëme. Qështë të grumë? Qysh me trekti? Dinali, vlenë për pshatarë atë që i kohë, dhe nga është të hipurim. Pshatari ka dalë që pak. Jo e trektari. Po, ka dalë. Në grumbullon për... Ti e trektar, ku? Cilë pshatarë? Magacim pshatarë. Kudu, kudu që i... O kry. Pshatari e korre, po? Pshatari njëherë e jep 10%. O kry. Ti... Tash je trektar. Të ti është malë trekti, tash. Të ti është 2.5%. Si çdo malë tjetër. Çdo malë trekti, të më thonë, e ka të vetë.
shka me thonë diçka tjetër, ka shumë shka, po edhe një diçka që na ka metë të kjo, është po ashtu kuota, po, një sasë. Djetarët Hanefi po ashtu sasije nuk e konsiderojnë, për edhe 200 kg nëse janë të mira, mendimi maj sakt është mos më lodhë me shifra, me kështu, po basë pronë ka jafë me kilogram, dikun për afërsisht 650 kg, 650 kg grun është një sabe, nën të. Nëse ti tash mas kalkulime që tash, ti nuk i ke pas një ekter të mjellin, i ke pas 30-tari, 40-tari, edhe ato ti kanë dhënë ty 2000 kg. Që ato 2000 kg, kër i ke shpenzu, kër i ke logari shpenzimet kreta, të kanë metë se 500 ken të pastra, të fitim, a duhet me dhënë zekatin? Jo. Nuk duhet me dhënë, jo menimi, po menimi maj sakt është tash kjo, se një sabi duhet konsiderot edhe atje, ka argumentet, duhet tjepet zekatin nëse e kalon 650, nëse ka metë në 650, nuk jipet zekatin. Te shtazët, kafshët, shtëpijake, i kemi tri loje, janë devet, janë lopt dhe janë delet. Te lopt dhe te delet, hynë ato që janë familjen e tyne, pra, edhe bolica, edhe dhia. Mos me e gjatë shumë, 5 deve, e këtu ka ardhë kushëzimi, në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që nëse janë, ka thonë 5 deve, qëfare, që janë kullus. Nëse ato 5 deve të iman në shpet, vazhdimisht të shkon blen livadhe, edhe, ose punën vetë, nuk obligosh me dhonë zekat për to. Por nëse kanë kullot, prapër është bari i Allahut, që e ka dhonë, po që me mundin tënde ke putë e shpia, Allah po të liran prej zekatë. Nëse... Nëse, në fakt, nuk je lodhëti, po ato kanë dalë, kanë kullot, atëherë obligosh me dhonë zekatë. Në 5 deve, një deve, po shumëre, po sa shashtu, është ta një deve. Një dele, jepet. Në 5 deve, një dele. Po hoqë, po kjo s'ka dele heq. S'ka dele, vlera e tyne obligohet. E kjo ose e blen një dele, ose jep pare, ose shka... Mos t'ju lodhë me shifra se edhe ju i harroni, se dhe na hazullat i harrojnë këto. Po me tabela... Po me tabela ka mundësi, do më dhonë mja si në formë tabelare, se pastaj shkon... që ka që deve të nejë botë dikur lopa jo, të nejë dikur jepet kretë një deve. Te lopt është 30 lopë, 30 lopë një sabi, te delet është 40. Në 40 një dele. Nëse i ki 39, nuk i obligim me dhonë. 30 lopë, so... Një dele e jep në 40 dele, në 50 një dele, në 60 një dele, në 80 një dele, në 190 një dele, në 122 dele. E pastaj shkon në 303 dele e... 30 lop një mështjer. Një mështjer ose një veç tri, do më thonë. Po, zakonisht është interesant i e për femët. Nuk e njëpse. Allahu alam, dështë të përse të është të një. Edhe e fundit, pra, s'po du me i lodhë, po thamë se, për deri sa qytetari në Shumica, ma pak në bërë vakikja, nuk ka zekat në pulla, pra, nuk ka zekat. Do më thonë në shpes heq. Nuk ka nevoj në zekat edhe në kafsh tjera. Do më thonë, mi pas 50 gamar, kur gjo. Mi pas ka shkuaj, përveç nëse ata jenë mal trektije, atërën në kategorin e trektijes. Tash nuk bojmë fjalë mo për si zekat i... Tjetër mua, betë është nëse ki fermën e pula për trektije dhe tash të mirat sa i ki prea sa. Mo përndysh i kam... 100 pula në shpi, për shefi kam 100 pula. A duhet me dhoni... Më kodë dhe haqëllarë, e thirë hoqën një datë në dakë edhe... Qaj është zekati, po më s'po thamë ashtë.
I munojnë. Edhe fundit është në madene. Maden ose nxehe, që jepet minerale, që jepet zekati për to. Ato nuk ka nevojë të pritet as viti mu kalu, e as nisabi, mendimi më I saktë dietarëve. Rikaz quhen, thashtë thesart, nëse në bon vakini herë në qypë me lira me gjithë, amo mos ta marrum lagmersh, se ne është në bon vakia, e është do të përtit me bo vakia, se do shumë qypa me pas, po nëse vërtet, diku I ndodhë, dhe kënë ndodhë një jetën e përditshme, nëse jo shumë vendin tonë, dikun tjetën ndodhë, si kur dzehet, ashtu edhe kjo rikazi, ose këto thesart, që mujnë mu kon të shikun prej generata e tjetë, që nuk është prej babes tem, ose babgjyshi tem. Po, tu gropu një bunar, unë e këmë gjithë, që nuk e di, unë, po e di kush, kur e këmë bleja të tokë, sen, ajo dhe të më takon nëse është në hiset teme mu, ama nisabi e më fali, zekati për ta jepet 20%. 20%. 20%. Bal po t'jesim, të dojë përshenë, mosu, mosu dajme. Mosu, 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 20% për ato të mira që ato faktikisht nëse s'kemi arrit me kuptu grurin prej kujt e kem se fshatarit që nuk e ka imanin nivel vërtet është shtim me bindje si me thon Allah ta ka thon po po thot sta dha ty Allah ti je musliman se on ti je hoxhë unë u dash me shkuhë thot me livru unë dash e mirë nëse çtu nuk është bind atëherë çat je poshtë në tokë me thon e arin ti e ke pas mirë argjendin e këto e këto e këto ato ditën kur gjinden do më thon I jepet zekati për to 20%. Krejt shkurtimisht për tri këto kategori që na bojnë në vakima pak, e dy tjera do ta zgjerojmë pak fjalën e dietarëve. Nari dhe argjend edhe në mal tregtije. Wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.